Të dashur, demokrate dhe demokrat, të dashur qytetar të Tiranës, i nderuar zoti kryetar, të nderuar zotrin deputet, kandidat për antar të këshillave bashkiake, kandidat për kryetar të bashkive, të gjithë ju që jeni sot në këtë sallë, ku vendoset guri themelit për Partinë Demokratike, me vlera të reja, me vlera propendimore, e ndar nga shkuara, por me shikimin nga e ardhmja. Sot duat ju falenderoj nga zemrat gjithve ju për pjesëmarrjen tuaj, këtu në çeljen e fushatës tonë. Jo vetëm që jeni prezent, por të gjithë demokratët dhe gjydetarët që në ndjekin në përmjet ekranit dhe i kanë sytë dhe veshët në këtë salë, dhe janë shumë dhe më besoni për këtë. Këtë gjë e kam djerë gjatë këtyre ditve nga mesajet e pafundme i inkurajuese që kam marë, nga demokratë dhe nga qytetarë të thjeshtë, nga Tirana dhe gjithë Shqipëria. Madje edhe nga shqiptarët që jetojnë jashtë vendit. Nuk kam motivim më të madh për mua personalisht se sa mbështetja dhe inkurajimi juaj, se sa mbështetja dhe inkurajimi gjithë shqiptarëve. Tirana është zemra e Shqipërisë. Tirana është qyteti gjithë shqiptarëve nga veriu në jug, nga lindja, në Perëndim, sepse Tirana është qyteti që na ka pritur krahapur të gjithëve. Është qyteti ku kam jetuar dhe kam punuar për 20 vite. Dua t'u them të gjithëve se ndihem shumë i nderuar dhe i respektuar gjithashtu si kandidat i qytetit Tiranës për Partinë Demokratike. Dhe këtë dashamirësi, Tirana dhe Tiranësit e mrekullueshëm e kanë shprehur me gjithë shqiptarët nga do që kanë ardhur ata dhe kanë jetuar e ndërtuar familjet e tyre këtu në kryeqytetin, e Shqipërisë. Të dashur motra dhe vëllezër, këtë kandidim dhe këtë përgjegjësi e kam pranuar me bindjen dhe besimin më të madh në mbështetjen tuaj. Është vendimi më i dur dhe më i drejt që kam marrë ndonjëherë në jetën time politike, dhe kjo për disa arsye. Së pari, sepse ka të bëj me karakterin tim, unë nuk i iki vështësive, nuk i iki betejave, unë nuk i iki demokratve. Asnjëherë në jetën time 33 veçare brenda Partisë Demokratike nuk jam stepu në sfidat dhe në vështësit që ka kaluar ajo. Gjithmonë në momentet më të vështira, sa herë që është dashur kontributi im për Partinë Demokratike dhe demokratët, nuk jam kursyer për asnjë moment. Të gjitha energjitë dhe njohuritë e mia i kam vendosur në shërbim të saj dhe demokratëve, sepse unë jam njëri prej jush, demokratëve të thjeshtë, që vetëm kanë luftuar për Partinë Demokratike dhe nuk kanë përfituar kur prej saj. Dhe sigurisht, nuk do të stepesha ta bëja atë edhe kësaj here. Aq më shumë në këtë garë, ku lipset kontributi të gjithëve. Unë e shpikoj politikën si mision, më fani, dhe jo si përfetim. Kështu jam unë. Një idealist i pandrejshëm, më thot një miku im, dhe kështu do të jem gjithmonë. Njësoj si të gjithë ju që jeni këtu. Arsyeja e dytë është se si mund të pranoja unë, si mund të pranonim ne të gjithë që demokratët në Tiranë, në kryeqytetin e Shqipërisë, të përfaqësoheshin në këto zgjedhje nga një nongrata nga Shtetet e Bashkuara dhe Britania e Madhe, i izoluar nga i gjithë politika perëndimore, siç është Sali Berisha. Si mund të pranonim ne që demokratët në Tiranë të përfaqësoheshin nga një socialist si Ilir Meta?
Demokratët nuk e meritojnë një poshtërim të tillë. Ne jemi këtu sot dhe unë jam në këtë garë pikërisht për të shpëtuar nderin dhe historinë e Partisë Demokratike që të mos rëshkas në duart e një autokrati lindor dhe në dorën e një grabitqari politik si socialisti Ilir Meta. Të cilën Sali Berisha e ka ftuar në mënyrë e ka futur në mënyrë të babes në gjirin e demokratëve që ai votat e tyre t'i marë dhe t'i qojnë nesër te pazari i radhës me Edi Ramën si që ka bërë gjithmonë. Kjo është tradhti historike. Kjo është tradhti historike. Një thikë mbas shpine që i ka futur demokratëve dhe djathës Sali Berisha. Po, po, një thikë mbas shpine që i ka futur demokratëve dhe Shqipërisë Sali Berisha. Kjo është pabesia më e madhe politike që i ka bërë atyre demokratëve të ndershëm ai, që janë të gjithë miqë dhe të afërmit tanë në ditë mira e në ditë vështira për 32 vite që nga dita e themelimit të kësaj force properëndimore. Prandaj kam edhe një mesazh për ty, Sali Berisha. Hiqni dorë nga sulmet mbi Partinë Demokratike. Hiqni dorë nga pengimi i Partisë Demokratike në misionin e saj për të demokratizuar Shqipërinë dhe për ta çuar atë në Europë. Sali Berisha, hiqi gishtat nga sytë e demokratëve. Hiqi duar, Sali Berisha, dhe lëri demokratët fitojnë, lëri shqiptarët të ndryshojnë dhe të largojnë nga pushteti këtë dyshet keqe Edi Rama dhe Erjon Veliaj. Partia Demokratike nuk është prona juaja personale, as familjare dhe as klanore. Partia Demokratike është kontributi i mira e mira demokratëve që nga dita e themelimit të saj dhe deri sot, ku një pjesë prej tyre e kanë paguar atë me jetën dhe sakrificat e panumërta. Djatha shqiptare nuk ka lindur me ju, Sali Berisha, e nuk mund të shkatrohet me ju dhe prej jush. Të djathët e Shqipërisë ju ka respektuar zotëri për 30 vjetë, ndaj dhe ju keni detyrimin t'i respektoni ata vetëm për 30 sekonda duke bërë dorëheqje. Deklaro dorëheqjen dhe largohu, sepse i e futur një rrugë të pashpresë dhe po kërkon të futesh në këtë rrugë të pashpresë gjithë opozitën, demokracinë shqiptare dhe vetë Shqipërinë. Demokratët e Shqipërisë, të djathët e Shqipërisë, nuk duan të shkojnë tek Ilir Meta. Nuk duan as të trafikohet partia e tyre dhe sakrificat e tyre tek Ilir Meta dhe nga Ilir Meta tek Edi Rama. Unë, si një demokrat prej 30 vitesh, që nga dita e themelimit PD-s, kur i thamë mirë se ardhjen edhe Sali Berishës, ju kërkoj ju sot nga ky podium, çlirojini njerëzit, çlirojini ata nga prangat e detyrimit, çlirojini ata nga prangat e ndereve të mëparshme, e kam fjalën për njerëzit që e ndjekin ambrapa, çlirojini ata nga prangat e mirënjohjes, që shumë demokrat ushqejnë kundrejt jush, çlirojini nga prangat e historisë, të nostalgjisë dhe të emocionit. Dhe ju vetë e dini mirë që nuk do të fitoni më asgjë dhe asnjëherë. Ju vetë e keni thënë
Ju vete keni thënë që Edi Rama nuk ka nevoj më për Luzim Bashën, Edi Rama ka nevoj për mua, pra për Sali Berishën. Dhe ju dini mirë, si që dini mirë dhe ata që ju vinë nga brapa, sepse ju jeni, se ju jeni e shkuara, jeni e shkuara. Prandaj, Zoti Berisha, lejoje një partinë demokratike të bashkohet dhe të fitoj. Ndryshimin e Shqipërisë, civilizimin e Shqipërisë, ndikimin për të përmirësuar jetesën e shqiptarve, mbrojtjen e interesave të kombit shqiptar e ka në dorë vetëm shqiptarët. Thejuni demokratëve shqiptar respektin që ju kanë dhënë prej 32 vitesh, mos u bëni egoist dhe arrogant. Hidni dorë nga rruga e shkatrimit. Ne nuk kemi paraqitemi Tiranës vetëm me fjalët tona, të dashur pjesëmarrës. Ne i paraqitemi Tiranës me projektet tona, me ekspertizën menaxhuese për ta bërë atë qytet të jetueshëm. Shikojini emrat dhe fytyrat e Partisë Demokratike në Këshillin Bashkiak. Janë njerëz të nderuar. Mishërimi i punës së ndeshme, i integritetit, i dashurisë për Tiranën, i guximit për të mbrojtur Tiranën nga padrejtësia. Ndaj, ne jemi sot këtu, pikërisht për të ndalur këtë babesi. Ne jemi këtu për të thënë të gjithë miqve tanë demokrat që kjo është partia e tyre. Partia Demokratike është pia e tyre dhe jo lëvizja socialiste për integrim e përfaqësuar nga Ilir Meta. Arsyeja e tretë ka të bëjë me atë se kandidatura jonë për Tiranën, kandidatura jonë në Tiranë është e vetmi alternative së djathtës shqiptare në këto zgjedhje. E kam fjalën për kandidimin e Partisë Demokratike. Të gjitha të tjerat janë flamuj të majtë, nga komunistët deri te socialistët. Në këtë kuptim, kjo garë ka rëndësi edhe më të madhe për demokratët dhe djathën shqiptare. Nuk mund ta lidhim Tiranën ne në dorën e së majtës, sepse e dim shumë mirë se çfarë shkatrimi janë ata për të ardhmen e saj dhe të qytetarëve të Tiranës. Dhe arsyeja e fundit pse kandidova, por që është dhe më e rëndësishmja, ka të bëjë me atë se unë pranova të kandidoja në këtë garë, sepse besoj fort se ne do të dalim me kokën lartë dhe fitues. Unë kam besim të ju dhe të gjithë njerëzit e ndeshëm të Tiranës, se ne mund të shporim Qiraku në Rion Velia nga zyra që ka zaptuar. Jam i ndërgjeqëm që nuk është një betejë e lehtë, por ai që beson në fund fiton. Dhe unë besoj të suksesi uni përbashkët që fillon nga Tirana. Të dashur motra dhe vlezër, nga kjo sal u kam sot një mesazh edhe për punëdhënësin e Rion Velis që quhet Edi Rama. Edi Rama, hiq dorë nga shkatrimi i Tiranës, hiq dorë nga dhuna mbi Tiranën, hiq dorë nga përdorimi si çiflik për interesat e tua financiare, hiq dorë nga kthimi i Tiranës në lavatriqe të parave të trafikeve të korrupsionit tënd, sepse ke çuditur gjithë botën. Tirana duhet të jetë qyteti modern i Shqipërisë. Duhet të jetë qyteti i bukur i Shqipërisë. Duhet të jetë paraqitja jonë dinjitoze, duhet të jetë vitrina e qytetërimit dhe kulturës tonë në botë. Tirana nuk mund të jetë gërmadha dhe laboratori Edi Ramës. Nuk mund të jetë as lodra që i jepet Erjon Veliajt për të luajtur. Tirana nuk mund të jetë kaos i vazhdueshëm, katraura e përgjithshme, stresi dhe pluri i përditshëm, shëmtia arkitekturore. Tirana nuk duhet të jetë lodhja e njerëzve, mangëthi i njerëzve, frika e qytetarëve, por Tirana duhet të jetë shlodhja e njerëzve. Kjo nuk është garë e vështirë, kjo nuk është një garë e vështirë sepse përballë kemi ndonjë kundërshtar të fortë. Rion Veliaj nuk ka fituar asnjë betejë politike me forcat e tij. Në 2015 fitoi me votat e LSI-s.
Në 19-ën nuk kishte kandidat për ballë. Ndërsa nuk ka garuar vetëm, ndërsa kur ka garuar vetëm me G99-ën nuk mori as 2% të votave. Populariteti i tij është një popularitet fals, i ndërtuar nga propaganda mediatike, i mbështetur nga oligarkët. Ai është një njeri katapultuar nga Edi Rama në Partinë Socialiste. Është thjesht një çirak i ustajt të tij, pa asnjë rekord politik. Po, në fakt, Erjon Velia e ka një rekord. Për më shumë, ka dy. Erjon Velia, një e si krye bashkiaku, që bëri totalisht të kundër të nësaj që tha dhe premtoj. Premtoj moratorium për ndërtimet dhe ndërko, ka dhënë 8 milion metrë katror leje ndërtimi në 8 vite. Po e përsëris edhe njëherë. 8 milion metrë katror në beton në 8 vite. Bëri atë që se kanë bërë të gjithë kryetarët e bashkive që nga viti 90 e këtej. 1 milion metrë katror në vit. Erjon Veliaj do të mbajtë mend si kryebashkiaku që ka dhënë më shumë leje ndërtimi se të gjithë kryebashkiakët në 33 vite të tranzicionit së bashku. Erjon Veliaj do të mbajtë mend si kryebashkiaku i betonit, do të mbajtë mend që në Tiranën e tij sipas raporteve ndërkombëtare janë pastruar 1.6 miliard dollar. Ka dhe një rekord tjetër. Ka rritur me 8 herë taksat lokale. I ka marrë frymën si përmarjes dhe qytetarve me taksat dhe gjobat absurde. Një person i cili këto para që ja ka marrë si përmarjes dhe qytetarve i ka shpardoruar me ahengje politike dhe me tendera korruptiv për klientët e tij. Shikojë një Erjon Veliajn. E urdhërojnë të firmos leje ndërtimi. Ai i firmos. Pa pyetur se po shkatron një lulishte, pa pyetur se po bllokon një lagje, pa pyetur se po i pakson frymarrjen qytetit. E urdhërojnë të shkatroj teatrin dhe ai e shkatron. Pa pyetur se ka histori apo jo, pa pyetur se ka identitet apo jo, pa llogaritur çfarë mendojnë qytetarët. E urdhërojnë t'i falë tokë publike klientelës së pushtetit. Dhe ai ja falë, pa pyetur se po shkel ligjin, sepse këta janë vetëm për t'u pasuruar në kurisë të qytetarëve shqiptarë. Këta kënaqjen e ndjen të përmbushur vetëm duke qenë shërbëtor të ndenjë të oligarkisë, të mafjes dhe të diktatorve. Këta mendojnë se karrierën duhet ta bësh me çdo kusht e me çdo çmim, duke shkelur mbi veten dhe mbi të tjerët, duke shkatruar gjithçka dhe këdo, vetëm për pak famë dhe për shumë para. Erjon Veliaj është më këmbësi më qesharak i mundshëm. Është politikani më i pa karakter që unë kam parë në skenën politike këto 32 vite. Ai është një buracak që e çon policinë bashkiake tek një nën që shet një tufë me sallat, por nuk guxon t'u çojë atë oligarkëve që ndërtojnë kulla pa leje. Atyre ju çon vetëm mesazhe për të vazhduar punën. Prandaj ju them se është shembulli më i keq dhe i modeli më i gabuar që mund të zgjedhin qytetarët e Tiranës. Qeverisja e tij në krye të Bashkisë Tiranë do të mbahet mend si një qeverisje që ka marrë frymën njerëzve, qeverisje që ka rrjepur qytetarët e Tiranës dhe paratë e tyre ka çuar në xhepat e oligarkëve. Si mund të jetë popullor një njeri i tillë? Kjo nuk ka logjik që ta pranoj. Kjo betejë është e vështirë, unë e di. Jo se përballë kemi Erjon Veliajn, por përballë nesh kemi trinomin e tranzicionit shqiptar, oligarkin politike, Edi Ramën, Sali Berishën dhe Ilir Metën, që po votove njërin i merë të tre. Ata i kanë ngulur kthetra Tiranës dhe Shqipërisë për interesat e tyre dhe familjarëve të tyre. Kjo oligarki politike mbështetet nga oligarkia financiare, të cilët së bashku i kanë të gjitha, i kanë së bashku të tre. Erjon Velia është përfaqësues i tyre më i denjë. Ditë që bëjnë sikur zihen dhe natën, Erjon Velia është përndan leje ndërtimi për të gjithë këtë oligarki politike, financiare, krimin organizuar dhe klanet e tyre. E keni luar ndonjëherë ju kandidatin e Ilir Metës dhe Sali Berishës
që denoncojnë në një oligark apo në një kull, si ka mundësi që se bënë do njëherë atë? Dhe kjo është e thjesht, shefat e ti, Lirmeta dhe Sali Berisha, nuk e lejojnë, sepse i kanë të lidhura interesat e tyre me oligarkët e Tiranës dhe të Shqipërisë. Kandidati i LSI-s, Belin Kliçi, me keqardhje e them, është vënë në dispozicion të politikës anti-amerikane në Shqipëri. Po përdoret si leve politikës i vjetër, Meta Berisha, duke përfaqësuar politikën e vjetër 33 vjeçare në Shqipëri. Prandaj, si Belo dhe Lali janë fotokopje të njëri tjetrit. Dhe kushdo që të humbas prej tyre, nga njëra anë nëse humbet Veliaj, humbasin socialistët, por fiton Edi Rama, Sali Berisha dhe Ilir Meta. Dhe në rast se humbet Belua, nuk humbet as Edi Rama, as Sali Berisha, as Ilir Meta, por humbasin vetëm demokratët e gënjyer që do të votojnë gabimisht për herë të fundit. Trinomi Berisha, Meta, Rama janë bashkë dhe kjo tashmë s'ka asnjë pikë dyshimi. Nuk mund të ketë jetë politike gjysma e sistemit, siç e tha kryetari, pa gjysmën tjetër. Dhe interesat lidhen pikërisht të ndërtimet e Tiranës të Rio Veliajt. Shikoni se çfarë u bëjnë pronave dhe tokave në Tiranë, po ju ashvasin atë qytetarve.